Sepse e disa ta herë që kur më artikulon termin vul, nuk e di, ka edhe një lloj ironie. Nëse është problem aq i pakt, aq i parëndësishëm, pse në kohën kur ju ishit në ndretimin e kësaj force politike, pra të opozitës, nuk ja kaluat zotit Berisha? Sepse Partia Demokratike nuk mund të jetë një plaçk e thjeshtë, një set kombëtar, ka një histori politike. Një histori politike 34 vite parë. Shqiptarët rryma të ndryshme në atë kohë anti-diktaturë investuan, kontribuan, është një aset politik i para 34 viteve. Dhe do të ishte një mëkat politik i kujdo që momenti historik e çoi në drejtimin e saj, që me duart e veta të dorëzohej dhe t'ja jepte në dorë një individi i cili në 2013-ën ta kujtojmë, tha un po iki, akt vërtet kavaleresk politik, po iki dhe nuk do kthehem më. Dhe do të ishte mëkat politik i imi po kushdo tjetër që do duhet të ishte, nëse do të ishte në krye të partisë, të bënte një gjë të tillë, të mos bënte përpjekje politike, juridike po doni ju, me arsye, me racio politike, për të mos e lënë Partinë Demokratike të shuhej. Keq më vjen të pohoj që sot ajo se çfarë ka ndodhur me vendimin e gjykatës ka përcaktuar një status quo definitive të Partisë Demokratike në duart atij që e ka dhe që do ta përdor. Shumë gjasa ta përdor thjesht për interesat e vogla personale. Ndërkohë, zoti Ali Behaj, mos ndoshta ka ardhur koha apo është koha e duhur të rimendoni vendosjen tuaj përballë grupit që deri para pak kohësh keni aderuar, pra është një periudhë shumë e gjatë kohë që ju keni qenë pjesë e këtij formacione. Po, e kam bërë aktin. Unë me aktin nuk jam më pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Në kuptimin që ajo parti sot, e kuptojmë, ai grup parlamentar sot, i cili sipas rregullave të brendshme partiake, nuk tjetër do të jetë goja e politikës të një partije politike. Ky është synimi i grupit parlamentar. E për këtë arsye, nuk e shoh sepse ajo gojë që artikulon politikat, që është Sali Berisha, është një gojë tek, nuk artikulon dot një ofertë politike për shqiptarët, që destinuar që vetëm të mbrojë ca interesa personale. E për mëtej për pjesa tjetër në grupin parlamentar, keq më vjen ta pohoj, po kështu është, me sa duket aty i vetëmi interes që mund t'i mbaj bashkë, apo nuk di them se çfarë i mbaj bashkë, është interesat e vogla të gjithse cili për tyre, të cilët kanë aspirojnë për qënë përsëri deputet. Ok, mund t'jetë legjitime për ta. Nuk i anatemoj, nuk i qortoj, se cili bën zgjedhjen e vetë. Zgjedhja im është kjo. Zgjedhja im është kjo që të mos jem në një grup parlamentar i cili nuk ju flet dot me një fytyr të re shqiptarve, fatkeqësisht, si që unë e mendoj, urojt mos jem, urojt jem gabim, si që unë e mendoj, do tjetë fajtor për mos ndodhjen e rotacionit në 2025, në unë nuk do tjem bashkë fajtor në këtë situatë. Bëj përpjeket e mija të moralshme, jashtë për ajtë sa që mund tjem, se zhëndohet pasaj është një histori tjetër, por të pak të ndua të japë një sinjal që të mos pajtohem me këtë loj situate. Nuk është pak edhe kjo, me qarë në loj kostëre politike. Ndërko, zotë Ali Behaj, ju thatë që nuk bashkoheni me Berishën, por deri dje ju ishit me të. Pse nuk u larguat më parë, bra? Pse nuk e morët këtë vendim, këtë lëvizje politike, pak kohë më parë, pak muaj më parë, nuk e di në një moment të caktuar? Kur ishte kjo dje, si pas jush? Kur them dje, e kam fjallën në të shkuarën e afërt. Unë nuk e di se si e keni ju sensin e kohës, por e djeshmja që juve thatë, për mua daton të pakën nga 2012-a. Nga 2012-a, unë kam qenë deputet. E pra, nga 2012-a, ka qenë distancimi im nga, jo nga Sali Berisha, duhet të jemi qartë edhe për publikun, nga berishizmi si mënyrë e administrimit të një formacioni politik. Nuk kam problem fare me individin. Në 2012 ka qenë kjo e djeshme që juve thatë, kur unë në atë ko, si një antar i grupit parlamentar, shfaqa refuzimin me politikat që bëheshin në atë ko,
me mërtesat që bëheshin atko, nuk e di nëse ju e mbani mend apo jo, unë kam votuar, s'kam qenë dakord me votimin së bashku dhe mi koleg tjetër, me thënë drejtë, për qenë me zotin Mark Marku, s'kam qenë dakord me atë se çfarë në 2012 ndodhi me emërimin në postet më të larta të gjykatës kushtetuese të sa individëve, të cilët vinin nga një shtresë e cila nuk do të ishte ajo që përfaqësonte Partinë Demokratike, vinin nga prokuror dhe hetues të sistemit diktaturës. Dhe jo vetëm kaq, por edhe për një çështje, edhe për një sër çështje të tjera, politikash të tjera lidhur me ato të pronarëve apo lidhur edhe me ato të ishte për ndjekur politik. Ndaj, e djeshmja që ju më thoni është së paku prej 10 vjetësh. Po është i vërtet, në 2013-ën, si që tha Zoti Berisha, deklaroj largimin e ti pa kthim, pata një kërkes, nuk e mohoj, me keqardhje ndodhi në 2013-ën, doja të jepja kontributin, u rifuta në një farë mënyre për të dhënë kontributin tim në 2015-ën, me kandidimin tim në zgjedhjet lokale të 2015-ës, sigurisht në kryet partisë ishte dikush tjetër, Zoti Bashë, po jo. E për këtë arsye, besojnë që kanë qenë një qëndrim dhe lëvizje racionale prej meje. Nuk kam qenë unë aty pse ka qenë Sali Berisha. Jo, absolutisht. Në momentin kur ka ndodhur situata personale, siç ishin ato në 2021-in, për caktimin në ngrata apo marrja e vendimit për t'u pezulluar nga grupi parlamentar, kam qenë i qartë që në atë moment është në të mirën, ishte në të mirën, se do flas në të shkuar tani. Ishte në të mirën e Partisë Demokratike që një pesh e madhe politike rën një individi me pesh në Partinë Demokratike, në fakt, në partinë që e krijoi dhe cilën e mbajti gjallë, me sa duke do të marrë me vete, ishte e udhës që të bënte një akt politik për i burri shteti duke u larguar, dhe duke lënë hapsirën që të rishpikej kjo parti, duke i thirrur vlerave të 90-s, për të bërë edhe njëherë shpresë për shqiptarët, nuk ndodhi, ndaj unë nuk kam bashkëjetuar me Berishën apo me Berishizmin.